Libri i parë i Samuelit, kapitulli 17. Filistejnët i mblodhën trupat e tyre për luftë, u mblodhën në Sukoh, që është pronë e Judës, dhe ngritën kampin e tyre në Efes Damim midis Sukohut dhe Azekahut. Edhe Sauli dhe njerëzit e Izraelit u mblodhën dhe e ngritën kampin e tyre në luginën e Terebintos dhe u rreshtuan për betejë kundër filistejnëve. Filistejnët ndodheshin në mal nga një anë dhe Izraeli ishte në mal nga ana tjetër, dhe midis tyre ndodhej lugina. Nga kampi i filistejnëve doli një kampion i quajtur Goliath, nga Gathi, i lartë 6 kubit dhe një pllumb. Kishte në kokë një helmet prej bronzi, ishte veshur me një parzmore, pesha e së cilës ishte 5000 sikla bronzi. Në këmbë kishte këmbore prej bronzi dhe mbi sup mbante një usht prej hekuri. Maja e ushtës së tij ishte si shuli një enci dhe peshonte 600 sikla argjendi. Para tij ishte shqytari i tij. Ai u ndal dhe u thiri grupeve të ushtarëve të Izraelit. Pse keni dal për të radhitur në formacion beteje? A nuk jam unë një filiste dhe ju shërbëtor të Saulit? Zgjidhni një burr që të dal kundër meje. Në rast se do të jetë në gjendje të luftojë me mua dhe të më vras, ne do të jemi shërbëtorët tuaj. Po në rast se dal unë fitues dhe vras, atëherë ju do të jeni shërbëtorët tanë dhe do të na shërbeni. Pastaj filisteu shtoi: Unë sot po sfidoj trupat e Izraelit, me jepni një burë dhe do të luftojmë. Kur Sauli dhe tërë Izraelit dëgjuan këto fjalë të Filisteut, mbeten të shtangur dhe u hyri një frikë madhe. Davidi ishte birri atij Efreteut të Betlehemit të Judës, që mbante emrin Isai, dhe kishte 8 bijë. Në kohën e Saulit, ky njeri ishte i plakur dhe i shtyrë në mosh. 3 bijë më të mëdhenjtë e Isait kishin shkuar në luftë me Saulin. Emrat e tyre tre bijve të tij që kishin shkuar në luftë ishin Eliabi i paralinduri, Abinadabi i dyti dhe Shamahu i treti. Davidi ishte më i riu dhe 13 kishin shkuar pas Saulit. Davidi përkundrazi shkonte dhe vinte nga Sauli për të kullotur kopen e atit të tij në Betlehem. Filisteu u dilte përpara në mëngjes dhe në mbrëmje dhe vazhdoi të dal 40 ditë me radhë. Isai i tha Davidit, birit të tij: Merë për vlecët e tu një ef nga një grur i pjekur dhe 10 buk dhe qoj shpejt vlezërve të tu në kamp. Dërgo edhe këto 10 forma djathi komandantit të mishës së tyre. Shiko si janë vlezërit e tu dhe më sill një peng nga ana e tyre. Sauli, me gjithë vlezërit e tu dhe gjithë burrat e Izraelit, janë në luginën e Terebenitit për të luftuar Filistejnët. Kështu Davidi u ngrit herët në mëngjes, ja dha delet e ti një rojtari, mori nga arkesën e ti dhe unis ashtu si që kishe urdhëruar Isai. Arriti në kampin e qereve, kur ushtria po dilte për të radhitur në formacion beteje dhe lëshonte britma lufte. Izraelitët dhe Filistejnët ishin radhitur për betejë, një ushtri kundër tjetrës. Davidi, pas i la nga arkesën e ti në duart e rojtarit të bagazheve, vrapoi në drejtim të grupimeve të betejës. Me të arritur në vend, pyeti vëllezërit e tij si ishin. Ndërsa po fliste me ata, ja ku doli nga radhët e filistejnëve ai kampion, filisteu i Gathit, që e mbante emrin Goliath, dhe përsëriti po ato fjalë. Dhe Davidi i dëgjoi. Tërë njerëzit e Izraelit me ta parë atë njeri ikën para tij dhe hyri një frikë e madhe. Njerëzit e Izraelit thonin: "E keni parë këtë njeri që shkon përpara? Ai shkon përpara për të vënë në provë sedrin e Izraelit. Ai që do ta vras, kushdo qoftë, do të shpërblehet me pasuri të mëdha nga mbreti. Ky do t'i jap për grua të bien dhe do të përjashtoj nga çdo haraç shtëpinë e atit të tij në Izrael." Atëherë Davidi, duke u drejtuar njerëzve që ishin pranë tij, tha: "Çfarë do t'i bëjnë atij burri që do të vras këtë filiste dhe do të largojë turpin nga Izraeli? Po kush është ky filiste i pareth prerë, që guxon të poshtroj ushtrinë e Perëndisë së gjallë?" Njerëzit ju përgjigjen me po ato fjalë duke thënë: "Kështu do të bëhet me atë që do ta vras." Eliabi, vëllai i tij më i madh, e dëgjoi ndërsa fliste me ata njerëz.
Kështu Eliabi u zemrua me Davidin dhe tha, pse erdhe këtu? Kujt ja le pak ato deli në shkretë të tjirë? Unë e një krenarin tënde dhe liksin e zemrësate, ke zbritur këtu për të parë betejën. Davidi u përgjigj, çka më bërë unë tani? Nuk ishte vetëm se një pyetje e thjeshtë. Duke u larguar prej tij, ju drejtua një tjetri dhe i bëri po ato pyetje. Dhe njerëzit i dhanë po ato përgjigje të mëparshme. Sa dëgjuan fjalët që Davidi kishte thënë, ja treguan Saulit dhe ky dërgoi njerëz që ta thrasin. Davidi tha Saulit, asnjëri të mos ligështohet për shkak të tij. Shërbëtori yt do të shkojë të luftojë me këtë filiste. Sauli i tha Davidit, ti nuk mund të shkosh të luftosh kundër këtij filisteu sepse ti je akoma djalosh, ndërsa ai është një luftëtar që është në të rritë e tij. Por Davidi ju përgjigj Saulit. Shërbëtori yt kulloste kopen e atit të tij kur një luan ose një ari vinte për të mbyrë një dele nga kopeja. Unë e ndiqa, e godisja dhe ja rëmbeja nga goja. Në qofë sa i kthej kundër meje, unë e kapja nga krifa, e godisja dhe e vrisja. Po, shërbëtori yt ka vrar luanin dhe ariun, dhe ky filistej para thprer do të pësoj të njëtin fat, sepse ka fyër ushtrin e perëndisë gjallë. David i shtoi, Zoti që më shpëtoi nga kthetrat e luanit dhe nga panxha e ariut, do të më shpëtoi edhe nga dora e tij. Atëherë Sauli tha Davidit, shko dhe Zoti qoftë me ty. Pastaj Sauli e veshi Davidin me armaturën e tij, i vëri në kokë një përkrenare prej bronzi dhe i veshi parzëmore. Pastaj Davidi ngjeshi shpatën e Saulit mbi armaturën dhe u përpoi shtec, sepse nuk ishte mësuar. Por Davidi i tha Saulit, unë nuk mund të ecë me këtë armaturë, sepse nuk jam mësuar me të. Dhe kështu Davidi e hoqi nga trupi i tij. Pastaj mori në dorë shkopin e tij, zgjodhi 5 gurë të lëmuar në prrua, i vuri në torbën e bariut në një thesë vogël që kishte me vete, pastaj me hoben në dorë u nis kundër filisteut. Edhe filisteu përparoi duke i ofruar gjithnjëmën tepër Davidit, ndërsa shqyrtari i tij e paraprinte. Filisteu shikonte me kujdes dhe me të parë Davidin e përshmoi sepse ishte vetëm një iri, kuqalash dhe i hishëm. Filisteu i tha Davidit, mos jam vallë një qenë që po del kundër meje me shkop në dorë. Dhe filisteu e mallkoi Davidin në emër të perëndive të tij. Pastaj filisteu i tha Davidit, heja këtu dhe unë do t'jap mishin tënd shpendëve të qiellit dhe kafshëve të fushave. Atëherë Davidi ju përgjigj filisteut, ti po më vjen me shpatë, me shtizë dhe me ushtë, kurse unë po të dal në emër të Zotit të ushtrive, perëndisë të ushtrive të Izraelit që ti i ke fyër. Pikërisht sot, Zoti do të dorëzoj në duart e mia, dhe unë do të rëzoj, do të pres kokën tënde dhe do t'ju jap pikërisht sot kufomat e ushtrisë së filistejve, shpendëve të qiellit dhe bishave të tokës, me qëllim që gjithë dheu të mësoj se ka një perëndi në Izrael. Atëherë gjithë kjo zhurmë do të mësoj që Zoti nuk të shpëton me anë të shpatës, as me anë të shtizës, sepse përfundimi i betejës varet nga Zoti, dhe ai do t'ju dorëzoj në duart tona. Kështu filisteu lëvizi dhe shkoi përpara për të ndeshur me Davidin. Dhe Davidi nxitoi më njëherë drejt mejdanit, ball filisteut. Vuri dorën në thes, nxori prej tij një gur, e hodhi me hoben dhe e goditi në ball filisteun. Guri u fut në ball dhe ai ra me fytyrë për tokë. Kështu Davidi me një hobe dhe një gur mundi filisteun, e goditi dhe e vrau, megjithse Davidi nuk ishte asnjë shpatë në dorë. Pastaj Davidi vrapoi, u hodh me filisteun. Ja mori shpatën dhe e vrau duke i prerë me të kokën. Kur filistejnët e panë që heroi i tyre vdiq, ikën me vrap. Atëherë njerëzit e Izraelit dhe të Judës u ngritën duke lëshuar britma lufte dhe i ndoqën filistejnët deri në hyrjen e luginës në portat e Ekronit. Filistejnët e plagosur për vdekje ran në rrugën e Shaarimit deri në Gath dhe në Ekron. Kur bitë e Izraelit u kthye nga ndjekja e filistejnëve, plaçkitën kampin e tyre. Pas kësaj, Davidi mori kokën e filisteut dhe i çoi në Jeruzalem, por armët e tij i vendosi në çadrin e tij. Kur Sauli kishte parë Davidin që po dilte kundër filisteut, kishte pyetur komandantin e ushtrisë së tij, Abnerin. Abner, biri kujt është ky i ri? Abneri u përgjigj, ashtu siç është e vërtetë që ti rron në mbret, nuk e di. Atëherë mbreti tha,
merë informata mbi prindrit e këtij djaloshi. Kur Davidi u kthye nga vrasja e filisteut, Abneri e mori dhe e çoi përpara Saulit, ndërsa ai mbante akoma në dorë kokën e filisteut. Saul i tha: "O i ri, bir i kujt je?" Davidi u përgjigj: "Jam bir i shërbëtorit tënd, Betlemitit Isai." Dëgjuat lexim nga libri i parë i Samuelit, kapitulli 17.